Tanket izraelite janë futur në qendrën e Rafah. Aksioni i fundit izraelit ka lënë të vdekur 21 persona duke ngjallur tmerr tek banorët. Të paktën 12 nga personat e vdekur ishin gra. Ofensiva vjen 2 ditë pasi një sulm izraelit në një kamp në qytetin më jugor të Gazës vrau 10 palestinezë të zhvendosur dhe në mes të një reagimi nga komuniteti ndërkombëtar për të ndaluar sulmin e tij në qytet. Ushtria izraelite tha se forcat e saj vazhduan të operojnë në zonën e Rafah pa komentuar për parimet e raportuara në qendër të qytetit. I pyetur në lidhje me raportet për avancimin e tankeve në qytet, zëdhënësi izraelit kundër admirali Daniel Hagari tha në një konferencë për media se ushtria po operon në Rafah në një mënyrë precize dhe të saktë. Ndërsa për sulmin e fundit ku mbetën të vdekur 21 persona, Hagari mohoi të kishte dieni. Banorët e prekur nga sulme tregojnë momente tragjike dhe shpresojnë për ndalim të luftimeve. U zgjova nga bombardimi dhe fëmijët ishin në gjumë. Thash faleminderit Zot që janë në gjumë. Shkova te dera, thjeta në pragun e derës dhe fëmijët ishin të gjithë brenda. Dëgjova një zhurmë të fortë dhe pash tym që dilte nga çadra jon. Hyra në tend dhe pash se gruaja po gjakosej dhe fëmijët gjithashtu. Shqetësimi ndërkombëtar për ofensivën trejavore të Izraelit në Rafah është kthyer në zemërim pasi një sulm të dielën shkaktoi dëme të mëdha duke çuar në vdekjen e të paktën 45 personave. Izraeli tha se kishte shënjestruar dy operativ të lartë të Hamasit dhe nuk kishte për qëllim të shkaktonte viktima civile. Sa kaq Shtetet e Bashkuara nuk kanë dalë akoma me një konkluzion për sulmin e Tel Avivit në Rafah.